Assalamu alaikum. Vllai nderuar, nesër është Fitër Bajrami. Preferohet që para se të shkosh për të falë Bajramin, të lahesh, të veshësh rrobat më të mira, më të bukura që ke. Para se të shkosh për të falë Bajramin, haj diçka, në mënyrë që të tregosh se nuk je agjërueshëm. Më pas të këshilloj që qysh në mbrëmje me perëndimin e diellit të ditës së sotme, të vazhdosh me tekbiret. Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Walillahi alhamd. Sepse Zoti i gjithësisë çfarë thot në Kur'an, Walitu kabbiru Allah ala ma hadakum. Dhe ta madhëroni Allahun mbas agjërimit, për atë që ju udhëzoi, ju drejtoi dhe të jeni falënderues. Vllai nderuar, kur të shkosh në xhami, pra madhëroje Zotin e gjithësisë, bëj tekbire gjatë shkuarjes në xhami ose gjatë shkuarjes në shesh ku falet Bajrami. Dhe mos harro të urosh vllain tënd, shokun tënd, ti urosh miqtë tu, sepse tradita e shokëve të Muhamedit alayhis salam ishte që e uronim njëri tjetrin në ditën e Bajramit.